Devia do filloj pull tek ne. Dhe me thonë drejtën unë sensibilizova nga emisioni në Klan, nga emisioni i Sajmir dhe i Gentit që janë djem kaq të talentum, që ngrejdhin një problem shumë të madh për vendin tonë, një ngërsht të madh, një krim që i bëhet vendit tonë dhe njerëzve që kanë dëshirë për të punuar për të ecur përpara. Unë do t'i bëj një thirrje të gjithë aty në njerëzve nëpërmjet Devijës. Stop mo me rena, stop me mashime. Ato lek që merrin në përkembe, në asistencë sociale, janë je lek që duhet shkojnë të prindrit që punojnë, të prindrit që sakrifikojnë për fëmijët e tyre, të prindrit që tu të edukojnë fëmijët me punë. Është turp miq, është krim që ju merrni lekët si parazit dhe si mashtrusa.